institucioni i vetëm që po bën opozitë për mua dhe institucioni i vetëm që funksionon. Dhe është institucioni i vetëm që i ka dalë nga duar qeverisë, sepse pozita dhe opozita për mua janë bashkë tashmë, janë bashkë në mbrojtje të sistemit që i mban ata në pushtet. Ka një sistem që e kanë ngritur bashkërisht në 33 vite dhe ky sistem është ai që po përpiqet mbietojë kundrejt të vetmit sulm serioz që ka sistemi politik shqiptar, që është SPAK-u, dhe sigurisht nuk është thjesht SPAK-u, por janë amerikanët, të cilët e kanë krijuar SPAK-un dhe po e mbështesin. Kështu që kjo shpjegon pastaj gjithçka. Ktu pra kemi Berishën, Ramën, Metën, të cilët po rezistojnë ndaj SPAK-ut dhe po rezistojnë duke u përpjekur të mbahen, me thonë, për të mbetur në politikë, sepse ata po kërcënohen me dalje nga politika. Dhe kjo protestë këtu është më shumë për mua shfaqje e paradoksit dhe gjendjes hullis së hutimit ku ka hyrë opozita, e cila nga njëra anë duhet të dëshmojë sikur po bën opozit, por nga ana tjetër ajo është në marrëveshje me zotin Rama, ajo është në të njëjtë dans me zotin Rama, pra po bën lojë në njëri tjetrin në një farë mënyrë për të shpëtuar sistemin ku ata janë vetë, sepse mbytja e sistemit do jetë mbytja edhe personazheve të cilët janë në kryet e këtij sistemi, ku kryesisht është Rama, Berisha dhe Meta. Pra kjo mendojnë, dhe kjo opozitë është për t'i treguar të vetëve, pra kjo protestë sot, që shiko, ne nuk kemi në aleancë me zotin Rama, përkundrazi, ne po përleshemi dhëm për dhëm me qeverinë, ne po përleshemi dhëm për dhëm. Dhe sepse, më fal, edhe një tjetër e përmendi zoti Qafoku, pra fakti që gjuajnë me Molotov, fakti që bëjnë protesta të dhunshme, sigurisht nuk ndihmon as pak opozitës. Dhuna aty nuk përcjell asnjë mesazh pozitiv tek një votues gri apo tek një elektorat i cili është i domosdoshëm për opozitën nëse kërkon të fillojë. Nëse nuk do të kishte dhunë, do të ishte vëmendje në kjo protestë. Mërtiri? Do të ishte po njësoj, mendoj unë, po sigurisht dhuna jep pak më shumë vëmendje, po jep vëmendje negative, nuk është çështë thjesht se opozita s'ka nevojë thjesht fitojë vëmendje, po duhet të fitojë vëmendje e cila bën të fitojë simpatinë e publikut, jo. Pa pëlqyeshmërinë e publikut. Tani ata nuk e kuptojnë këtë, unë besoj që ata e kuptojnë. Po pse e bëjnë? Sepse ata nuk kanë qëllim të rishin elektoratin. Është një dans, është një kërcim. Po, së bashku me majorancën, të lutem. Po, ta pyes pak edhe zotin Qafoku. Po. Që ta mbaroj, që ta përmbyll, pra qëllimi i tyre nuk është fitojnë elektoratin gri, por të mbajnë rreth vetes atë pak elektorat militant agresiv që i kanë mbetur, sepse kanë hallin mos i vidhi dhe këta. Për të mbajtur në këmbë alibin. Me vendimin që nuk do të bëjë rotacion politik, po thoni. Patjetër që po, ata kanë hequr dorë tashmë nga kjo kaz, sepse e kuptojnë që në këto kushte ku janë nuk mund të fitojnë dot. E kuptova. Zoti Qafoku, mërtiri thotë është në një dans rithemelimi opozita me majorancën. E gjikoni edhe ju kështu, janë duke bashkëpunuar. I vetmi kundërshtari i tyre i të dyja palëve është vetëm SPAK. Shiko, Ilir, që bashkëpunimi ose marrëveshja e tyre e majorancës, pra me rithemelimin me atë që u quaj fitore e madhe se u pritën dy komisione. Jo, po flasim për atë. Tani e dim, po flasim për marrëveshje në rreshta, marrëveshje underground për të mbajtur pozitat e veta edhe për ne pam, do të thonë që kthesa e madhe e majorancës ishte me marrëveshjen me Gazmend Bardhi. Dhe ajo u quajt fitore e madhe për rithemelimin. Në fakt, ju shikoni edhe dy komisionet e keni transmituar këto ditë. Nuk po funksionojnë, zero produkt. Se si po katandisen. Po. Mua më vjen mirë që e kisha, do dhe e kisha parashikuar këtë. Me vërtet. Sepse kjo është fitore, është vetëmja fitore opozitës me humbje. Dhe fitoj vetëm një gjë, fitoj që Gazmend Bardhi tjetë kryetari grupit parlamentar dhe praktikisht si nënkryetar të jetë numri 2 i partisë i rithemelimit. Ka marrëveshje që të shkem me të dhe fakti që ne sot shikojmë njëherë në 3-4 ditë dhe njëherë në javë një protest në dyert e bashkisë, do thotë që në rastin më normal i lirë në Partinë Socialiste ka një grup politikane që fërkojnë barkun. Ndërsa në rastin që ne unë kuptoj dhe besoj dhe një pjesë e opinionit publik është që është bashkëpunim i segmenteve në Partinë Socialiste me rithemelimin për të goditur Erion Veliaj. Jo vetëm për faktin që ai është suksesori i Edi Ramës, jo vetëm për faktin që ai është realisht një politikan i majorancës i fort në aspektin politik dhe ekonomik, por më shumë se sa kaq është që kush do jetë pasardhësi
kur Edi Rama të mos jetë më kryeministër, për këtë është një betejë në Partinë Socialiste, e dukshme dhe e padukshme. Por besoj që Erion Veliaj, nëse e shikon jo si kundështar politikit, duhet ta bëj këtë betejë. Në radhë të parë brenda Partisë Socialiste. Ndërsa në raport me opozitën, ajo është një gjë normale, ai duhet bëj betejë dhe është një gjë normale që ata ta sulmojnë. Unë e kam thënë lirë edhe në raste edhe në herë të tjera kur kam pasur rast. Po, vetëm diçka, zoti Qafogu, lutem se më ngacmove pak me punën e armiqve, cilëve në fakt për cilët foli edhe zoti Veliaj pak më parë, ju drejtua madje. Tani, cilët janë më të rrezikshëm, këta armiqtë e opozitës apo armiqt brenda majorancës? Me humor po e them, armiku më i rrezikshëm është armiku i brendshëm, jo armiku i jashtëm. Ishte armiku më i rrezikshëm. Por po thosha i lirë që po. Edi Raun, unë personalisti gazetar, kuptova që do ishte e ardhmja e Partisë Socialiste në vitin 2002, kur vetë Partia Socialiste i dha okej në Partisë Demokratike për të ngritur një komision hetimor parlamentar dhe masakroi politikisht atë. Por Edi Raun i qëndroi fort, bëri betejë dhe aty në një farë mënyrë u fraktua formati i tij si një politikan i një niveli të lartë. Deri në atë kohë, çfarë ishte Edi Rama? Nga ministër, kryetar bashkie, një sejmen po thuaj se i kryetarit Fatosnano, dhe e them të sejmen mos sejmen, ju nuk e konceptoni dot se sot Edi Rama ka një super pushtet, por ka qenë një vartës i bindur i kryetarit Fatosnano. Ndërsa Erion Veliaj, pa bërë këto dy beteja, nuk mund të bëhet kur pasardhës i Edi Ramës në Partinë Socialiste. Pra po thoni, do të forcojnë. Po, jemi pa me të drejtë për drejta ndërkohë, janë hedhur pak minuta më parë Molotov, ndërkohë kemi kaluar tek perimet, të cilat u evidentua në fakt edhe gjatë raportimit që patëm me kolegun Ardit Hoxha në podium. Na u duk se do të karakterizohej vetëm nga kjo formë proteste ditën e sotme, nisur edhe nga fakti se policia e Tiranës kishte bërë thirrje për protestuesit që të distancohen. Mirë, duket se i është bashkuar gjithashtu në këto